Horoskopi ditor e premte 20 tor 2023. Dashi, marrëdhënia juaj me partnerin do të jetë shumë e mirë gjatë kësaj dite. Do të merrni kënaqësitë e pritura dhe nuk do të debatoni për asgjë. Komunikimi është një nga pikat tuaja më të forta. Beqarët duhet të kenë më tepër besim tek vetja dhe të tentojnë. Në planin financiar do të keni fat. Gjërat do të shkojnë ashtu siç i kishit programuar dhe do të kryeni disa transaksione të rëndësishme. Demi, Dielli dhe Mërkuri do të jenë në anën tuaj gjatë kësaj dite. Harmonia dhe pasioni do të mbizotrojnë gjatë gjithkohës. Disa mund të marrin edhe një vendim me rëndësi për të ardhmen. Beqarët me shumë gjasa do të realizohen dëshirat. Personi që keni ëndërruar do të shfaqet papritur para jush. Financat do të jenë më keq se sa mendonit. Këshillohuni me specialistët. Binjakët, për çiftet, dita do të jetë paksa delikate. Do të ndiheni të plogësht dhe nuk do të keni as pak dëshirë të merreni me zgjidhjen e mos marveshjeve. Beqarët do hipnotizohen nga ideja se nuk mund të jetojnë dot më vetëm. Mos bëni gabime të cilat as vetë nuk do t'ja falni vetes. Marsi do të sjellë turbullira në planin financiar. Kujdes me çdo hap që hithni dhe shpenzoni me maturi. Gaforia, jeta në çift do të jetë e qëndrueshme sot. Do të bashkëpunoni gjatë gjithë kohës dhe nuk do të keni kontradita. Vazhdoni me këtë rrugë dhe ardhmja juaj do të jetë e ndritur. Ka gjasa të ketë dashuri me shikim të parë për beqarët gjatë kësaj dite. Nëse ai që do të takoni ju pëlqen tej mase, mos nguroni të t'i shprehni ndjenjat. Të ardhurat do të përmirësohen. Megjithatë, nuk është dita për shpenzime të mëdha. Luani, klima në çift do të jetë e paqëndrueshme gjatë kësaj dite. Edhe pse mëngjesi mund të jetë emocionues, pasdita do të ketë debate dhe mosmarrveshje të mëdha. Beqarët duhet të tregohen sa më të duruar nëse duan të ndeshen me personin ideal. Në planin financiar do të jeni më dinamik dhe më të organizuar. Do t'ja dilni të stabilizoni situatën sa hap e mbyll syt. Virgjëresha, klima në çift do të jetë mjaft konfliktuale gjatë kësaj dite. Do të debatoni edhe për gjërat më të vogla me ato që keni në krah dhe kjo do t'ju mërzis pa mas. Beqarët duhet të tregohen të matur me takimet që do të kryejnë nëse nuk duan të vuajnë më pas. Në planin financiar do të përballeni me probleme. Nuk është koha e dur për të bler ato që kishit menduar. Peshorja, çiftet do të bëjnë gjithçka që kanë në dorë për të krijuar një ambient harmonik dhe të gëzueshëm. Do organizoni darka me miqtë tuaj të ngushtë, edhe do t'ja kaloni për mrekulli. Beqarët kanë kohë që mundohen për të gjetur personin ideal, dhe sot përpjekjet e tyre do t'i japin fryte. Në planin financiar mos nënshkruani asnjë kontratë për investime. Akrepi, pas një kohë jo shumë të mirë për jetën tuaj në çift, sot do të krijohet një klimë ngrohtë dhe më romantike. Do të afroheni më shumë me partnerin dhe do të ndiheni të qetë në shpirt. Lidhja juaj do të konsolidohet më tepër. Beqarët do të kërkojnë shumë, por as sot nuk do të gjejnë atë që kërkojnë. Financat do të kenë përmirësime fal një shume të madhe që do të marrin nga familjarët. Shigjetari, lëreni më të lirë partnerin sot dhe mos e teproni me asnjë moment me xhelozin. Nëse ai ka ndërmend të bëjë diçka, askush nuk do të mund ta pengojë, madje as ju. Beqarët do të mundohen me çdo mënyrë ta bëjnë për vete personin që pëlqejnë prej shumë kohësh. Me ndihmën e një mikeshe do arrini qëllimin. Në planin financiar tregohuni më larg pamës dhe më rigoroz. Bricjapi, rreziku për ndarje do të jetë i madh gjatë kësaj dite. Mos e teproni me kritikat dhe mos këmbgulni kot kur e dini se ideja juaj është e gabuar. Toleranca duhet të rivendoset sërisht. Beqarët do të qëndrojnë vetëm, por nuk do të vuajnë nga kjo. Miqt do t'i bëjnë të ndihen më së miri. Buxheti do të jetë delikat. Nëse vazhdoni të shpenzoni kuturu, është e sigurt që do të ngeleni pa para. Ujori, gjatë kësaj dite do të keni divergjenca me atë që keni në krah dhe kjo do t'ju bëjë të ndiheni keq. Hidhni ju hapin e parë për t'ju treguar tolerant.
Për disa, beqar do të ketë takime impresionuese, por nuk duhet absolutisht të fillohet që sot lidhja. Gabimet që keni bërë në të kaluarën me financat do i japin sot pasojat. Kujdes me shpenzimet sepse mund të ngeleni pa asnjë lek. Peshqit. Dialogu do të mbizotroj gjatë gjithë kohës në jetën tuaj në çift. Do ja kaloni mirë me partnerin. Ditë emocionuese dhe drithëruese kjo e sotmja për beqarët. Një person interesant do të bëj gjithçka për të pasur pranë, edhe pse ju do të tregoheni kokfort. Në fakt, ai do t'ju pëlqej jashtë mase. Ekuilibri financiar do të ketë goxhat ronditje sot. Kujdes me çdo shpenzim që bëni.